Porti i dursit dhe më i madhi në vend, duket se ka pasur sot një ditë mbarë pune. Me gjithë situatën e vështirë që pokalon vendi për shkak të situatës së Covid-19, puna në portin e dursit ka vijuar me ritmet mira. Gjatë 24 orëve të fundit, pra në porti, janë përpunuar 6 anje të rektare dhe mësohet se janë në pritje 3 anje të tjera. Lajmin e ka bërë të ditur vetë autoriteti portuar të Në katër terminalet e portit më të madhë, vion panderprerë përpunimi i maldrave nga anije trektare. Që nga filimi i kësa jave, mësohet se janë përpunuar 9387 ton maldra nga 6 anije të akostuara pranë moleve të portit e tarë. Maldrat e përpunuar mësohet se janë të lojeve të ndryshme, si skrap, bërsi, soj, hekur, vaj, ushimor, e të tjerë. Në terminalin e kontenjerve, mësohet se janë përpunuar 587 cop kontenjerë, Në pritje janë aktualisht 3 anje trektare me redh 8.380 ton malra.